Përshëndetje nxënës së dashur. Me ju sot do të jem unë mësimdhënësi Besart Dragusha. Në vazhdim do të prezantojmë një njësi mësimore nga lënda e gjeografisë, klasa e 8. Njësia mësimore titullohet Brazili. Njësinë mësimore e gjeni në faqen Përshëndetje nxënës së dashur. Me ju sot do të jem unë mësimdhënësi Besart Dragusha. Në vazhdim do të prezantojmë një njësi mësimore nga lënda e gjeografisë, klasa e 8. Njësia mësimore titullohet Brazili. Si rezultati të nxënjes të lëndës është shpjegon veçoritë kryesore natyrore, gjeografike dhe ekonomiko-shoqërore të Brazilit. Pozita gjeografike e Brazilit. Brazili është shtet i Amerikës Jugore apo Latine. Ai në pjesën lindore, ka kufi ujor, kurse në veri, perëndim dhe jug, kufizohet me kufi tokësor. Brazili shtrihet në të dy anët e ekuatorit. Brazili kufizohet me të gjitha shtetet e Amerikës Jugore përpos Ekuadorit dhe Kilit. Është shteti më i madh me sipërfaqe në Amerikën Jugore dhe i pesti në botë pas Rusisë, Kanadas, pastaj Kinës, SBA-s. Brazili vjen e pesta në botë. Kryeqytet i Brazilit është Brazilia. Reliefi i Brazilit është mjaft karakteristik. Ai përbëhet nga fusha e gjerë e Amazonit, nga malet e Andeve dhe pllaja e Brazilit. Klima e Brazilit është ndryshueshme. Në fushën e Amazonit, mbi zotron klimë ekuatoriale. Në jug të Amazonit, zëvendësohet me klimën tropikale, ndërsa në skajën jugor të shtetit, ajo zëvendësohet edhe me klimë subtropikale. Ujrat. Brazili nuk ka liçene të mëdha, por është i pasur me lumej. Lumejt më të mëdhej janë Amazoni dhe San Francisco. Bota bimore, Brazili është vend i pyjeve ekuatoriale që banorët vendas këto pyje i quajnë selvase, barit të shkurtër dhe të pashvilluar të stepave dhe barit të lartë të savaneve që në pllajen e Brazilit njihen me emrin kampose. Popullësia e Brazilit është e përzier. Për nga përbërja etnike, popullësinë e Brazilit e përbëjnë indianët, të bardhët, zezakët, mestikët dhe mulatët. Indianët janë popujt më të vjetër të Brazilit, të cilët jetojnë në viset e brendshme të Brazilit përkatësisht në fushën e Amazonit. Gjuhë zyrtare në Brazil është portugalishtja, kurse besimi fetar kryesor është katolik. Densia e popullsisë nuk është e barabartë në të gjithë Brazilin. Pjesët ku kanë densime të mëdha të popullsisë janë viset përgjatë Oqeanit Atlantik, si dhe rrafshnalta e Brazilit. Në figur, shini edhe një pamje nga karnevalet e Brazilit, pa shkak se Brazili njihet si vend i karnevaleve. Qytetet më të njohura në Brazil janë São Paulo, Rio de Janeiro, Brasilia, Fortaleza, Salvador dhe Manaus, që është te lumi i Amazonit. Zhvillimi ekonomik. Zhvillimi ekonomik i Brazilit mbështetet në pasuritë natyrore. Pasuritë natyrore janë të mëdha. Ky shtet njihet që ka rezerva të mëdha të hekurit, por gjithashtu është e pasur edhe me pasuri të tjera natyrore. Në foto shihni një zonë e nxjerrjes së hekurit në Brazil. Brazili është ndër shtetet më të zhvilluara të Amerikës Jugore. Por me gjithë pasuritë e shumta që ka ky shtet, megjithatë ende nuk arrit të hyjë në grupin e shteteve të zhvilluara të botës. Brazili bën pjesë në vendet në zhvillim. Degë kryesore e ekonomisë është bujqësia. Brazili ka sipërfaqe të mëdha të territorit, por fondi i tokave punuese është i vogël. Për nga fondi i tokave punuese i përngjan shumë Kanadas. Përderin sa në shtetin e Kanadas, temperaturat e ulta ndikojnë në përhapjen e kulturave bujqësore, në shtetin e Brazilit,
lagështia dhe diku edhe thatësia ndikon në përhapjen e kulturave bujqësore. Pjesën më të madhe të tokës punuese e zën kulturat për eksport, siç janë kafja, kallamshëqeri, me të cilat janë është si vendi par në botë, pastaj pambuku, dohani, bananet, vendin e dytë në botë. Blektoria është degë shumë rëndësishme ekonomisë bujqësore. Kullosat dhe livadhet zënrat 20% të territorit të Brazilit. Degë e rëndësishme ekonomisë është edhe peshkataria dhe pylltaria. Mbi gjysma territorit të Brazilit është e mbuluar me pyje. Industria e Brazilit është e re. Brazili zë vendin kryesor në Amerikën Jugore për prodhimin e hekurit, magnezit, çelikut, energjisë elektrike e të tjerë. Rajoni më zhvilluar industrial është ai juglindor, i cili ka formën e një trekëndshi, të cilët e përbëjnë tri qytete: Rio de Janeiro, São Paulo dhe Belo Horizonte. Në Brazil, transporti më zhvilluar është ai hekurudhor, automobilistik, detar, lumor dhe aeror. Pjeset ku është më zhvilluar transporti apo ku janë rrugët më të dendura është janë viset përgjatë oqeanit Atlantik. Porti më rëndësishëm detar dhe aeror është Rio de Janeiro. Ky port nuk njihet vetëm si porti më i bukur në Brazil, por edhe ndër më të bukurit në botë. Në figurë apo në fotografi shenjë një pamje të Rio de Janeiros. Detyrë shtëpie, si detyrë keni që të plotësoni pjesën e thatë të tabelës duke i shikuar kërkesat që vijnë nga pjesa tjetër me të shënuar në anën e majtë. Kaq ishte për sot, ju faleminderit për vëmendje.